O musliman, që ohec me familjen tonë në rrugë Zotit e janë gjami, bën ibadet Allahu Gjelle Gjelalu, duje Resulullahin sallallahu aleyhu sallam, kontribo kundër haramit, kundër alkoholit, kundër drogës, kundër duhanit, kundër të këqijave, që të kanë mshelë shpinë tonde. Për lexoj një breshur, një internet, ta jeni internet, cek, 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 shpe interneta po mardohë, na kanë pështu e neve, mo një qa, s'po bëjmë na, një interneti po një qa, konorizim. Ta qelë, pa më kazatet, në femën, martume. Kush jetë e kje, kush jetë e kje, për dit, për dit, për dit, për dit, për dit, për dit, një dit, a bënë bë me të pa, ma si gjithë se më abete, po bënë me të pa. Veç me të pa, mo, qyre, unë jemi martume, o frajer, ani be veç me të pa. Ajde u pam një herë, ha. Hajde, u pam mirë, u pam dy llafe ajde shku. Në apet në internet, në internet, interneti, ja, se tash një qapë për interneti, ja, mo interneti s'pesh, s'po këshyren, martu me pa martu me plak e tre, po ve kunorizima, po ve. Me pas më teore, interneti gjithmuj në asan, shtë unë se kam shpi. E tash, për s'dyti, edhe një herë për me të pa, ani be e binden edhe njëherë, për e lëgjoj këto, femna që ka o deklarua, edhe njëherë u pa, me tash po thëtë unë spedua burin tëmë, si mi pa në kemi hinë dashninja një me qetrin, burin spedua, a i buri shkret po punon si kali, për thëtë burit ti pak jetë punu apëshirë, sa po duhet anë i këni në këtu hargjimet e sen e renë, tash pëse spedu, ka fillu u rejtë janë dhe i burit, ja kalon fajet, ati interneti ka hinë rejtja ndaj burit vet pse pre internetit ka kalu dashuria në qeter kahin edhe qëtash ti e pëtysh pak jetë o punu në nësat, dhëtë sat, dëmët sat punu e heret po vishti pi punës tja preshe nevojat sot sa jona një knena e po thotë në fund ra interneti edhe ma prishi dashurin e familjes dhe ma prishi familjen teme vet po deklarohet feme o musliman halu i metit është që ky. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, Allah i në këtheft në rrugë të Zotit. Rruga Allahut Gjelle Gjelaluhu është Kurani, në Kurani, dhe veprimtaria, puna, jeta, sjelja, fjala, morali i vetë Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Allahu Gjelle Gjelaluhu në boftën këti metë edhe na me konë prins, edhe na me konë në të rrugë, edhe na me sakrifiku për atë rrugë, edhe na me edasht atë rrugë, aty rrugë e bereqetit. Bereqetit që me pak thua është elhamdulillah, me shumë elhamdulillah, me pak elhamdulillah. Allahu Gjelle Gjelalu në mësoft neve edhe gjithë e vlatë tonë, farefisin e akrabanet, vendit e të gurbet që i kemi, Allah i në të thift rrugën e Allahu Gjelle Gjelalu.